përkatër vetë, në zakonisht për katër persona përgatisim unë lasnikin. Okej. Kështu që kjo është për tre, kam edhe. Ha, dikush u bë na vë muzikë këtu gati. Hajde. Kuzhina jam, ç'kjo është? Ç'kjo është kuzhina jote? Hajde. Ai më gati për servirin? Jo, jemi gati me dëgju Lorin këngën e fundit të Lorit bashkëpunim me Astritin, kështu që po e dëgjojmë Lorin. Okej. Lori, kanë zetë është në ra. Ha, që dy Astrita janë. Një ciru feja ndar jam goditi. Unë beta në rrug, dhimbja më kaploj, unë dim po kërkoj, mali në si ta shduk, sa gëzohem unë, kur vjen ata, se do të ëndëroj, por frigohem unë, kur vjen dita, se zdi ku të kërkoj, kujt në vendin tim i thua qan me kështratin ti, son të endan kush të përqafon ti, po dy syt a mendon për mua ti, o a kishti, kujt në vendin tim i thua qan me kështratin ti, son të endan kush të përqafon ti, po dy syt a mendon për mua ti, o a ke shpi. Bravo! Keni fituar një chips. Wow! I kam shumë qef edhe pse. Po, qërë qërë. Na, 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 e në gjallën të këndurë. Sa bukur, Lori. Ja, nuk është bërë ashtu si që doja unë, po me gjitha të, sepse doja pak më kështu... Me gjitha të, okej. Me rëndësi shia. Po, me rëndësi shia. Me rëndësi shia, shia, fiton gjithmonë. Shia, nësë gjithmonë fiton. A, falim dire. Okej. Qëto, pas ka dështu.